الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. تندروار تميض لازر جمت لي تجثى فلن دريمت ضتر لف ديت إتاكوين ما تدريت فتم الله ذو الجلال إتسلي أشتنيا تيتر نكو بروشتي والحمد لله برشندات يتدشم سلامت يا درسي برفولة نبي غمبريس për Muhammedin alayhi salatu wassalam, të birin Abdullahut, i cili ishte vula pejgamberis alayhi salatu wassalam, na mundsoft Allahu takimin me ta në kronën e haudhit dhe në xhennetet e Allahut, në shoqëri me pejgamber e me shahida, me burra dhe trima të cilët përfunduan jetën e tyre duke thanë La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qure vlazën të ndërum, dua pak t'ju kthehem historis mënyrë se ato e gjejmë frymëzimin. Ne burrat e këti trollit cilët Allahu na ka kriju dhe dëshirojmi këtu me qëndru jetën si mbas islamit me përfundu me faqet e bardhë zëtit me ju prezentu në fushën e arasatit në ditën e kiametit, më varët prej punve dhe gadishmëris tënë për të respektu dhe për të dëgju me vëmendje kërkesën e ti i cila është edhe amaneti i shahidave tanë Allahun gjennet i rahatoft ja Rabbel Alemin. Prej vitit 1912 e deri në vitin 1999, të dashurit e mi, prafërsisht një shekull, shqiptarët kanë pagu me gjak, me viktima, për t'u lirun nga zgjedha serboslave, me viktima dhe me shifër, 147.000 shehida, shqiptarët i kanë prezantu dhe e kanë pagu historinë e bukur të bujshme për të liru toka e shqiptarisë nga qizma e ndytë e Serboslavit. 147.000 burra, gra, fëmi, pleq e tri jënë të vëron prej dorës gjakatarët Serboslavit prej vitit 1912 deri në vitin 1999. Sot është data me 24 mars e vitit 2017, para 18 viteve, Allahu Gjelle Gjelaluhu e kurorzoj këtë datë me mobilizimin më të veçant, më specifik në historinë më bashkohore të mundshme, alianca më fuqishme për t'i dalë ndim popullit të shumë përvujton që kishte një nuancë shumë të jashtëzakonshme. Ishte jeta, lufta, qëndresa dhe ekzistenca, atë jetojmi apo do të tretemi dhe të asgjësohemi. 18 vite, i madhë i vogël, unë gretë kush është aji i cili i mobilizoj ata. Ale atë tanë, kush është aji i cili ka mobilizu ata? Kush është aji i cili ja u ka qitë në nërmen atyne? Kush është aji i cili ka josh ata? Ajo është vetëm një, ajo ko emrin Allah, ajo kriju si ynë, ajo është i cili ju ka përgjish thirjeve të atyre burave dhe grave, pleqve dhe plakave, gjyshëve dhe gjyshve tonë, cilët lozen gati 100 vjetë përvujtun prej dorës gjakatare serboslave, u realizu dëshira e madhe për të liru, por të dashurit e mi, ne ku jemi sot 18 vite, ne sa jemi ata cilët e kemi ndërtu dashurin për tjetu të panvarun prej ti, i cilin në gjdo moment dhe gjdo rëthon, pret momenti për të akthy otorsin, në bive dhotra tona,
por e është e vdekur, si kurse është e vdekur dhe pamundur, e pamundur deveja me hyjë në gjilpa apo në birën e gjilpanës. Nuk ka mundësia e të kthehet, inshallah, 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 të e lutë Allahun dhe të na mundësën Allahu që të ruajmi me dinitet edhe të ndërtojmi këtë ven me bereqet. E digniteti dhe bereqeti nuk ndërtohet në haram. Por digniteti dhe bereqeti ndërtohet me halal, në pajtim, në mirëkuptim, në disiplinë, në paqe dhe në dashamirësi. Prandaj më së shumti komunitetit ton, që jemi shqiptar mbi 98% musliman në këtë troje, na duhet qetësia. Dhe na duhet vëllezër të dashur, na duhet vullneti për të ndërtuar vetë vendin ton, për të ngrit autoritetin tënë. Nuk i takon këti populli të jetë popull servil, por i takon këti populli të jetë popull tolerant. Nuk i takon këti populli të jetë popull imoral, por i takon të jetë imoral me besë dhe me guxim dhe me disiplinë. Sepse të dashurit e mia kemi emanet, andaj ne këtu jemi me shumicë, që jemi, e kemi mrijat ku, edhe e dim se para 18 vjetë, çfarë rrezikshmërie të madhe, mbyllë sytë sot e 18 vjetë, shtëpia të kalura, katune, qytetet e bashatisura, edhe të dashurit e mi, është një fije shpresë në fund tunelit, ati tunelit të ardhë, ati tunelit të zi, ati tuneli me plët sakrificë, ku nuk dinte se a do të mundesh me të nxon dita i gjallë, apo do të mbyllte akshami i vdekun, apo do të qelë të sabahu i gjallë. Të gjithë këto i kemi përjetu. Mirë po vlazën, a që mu mobilizu më zveti, a që mu dashtu më zveti, sa që e kemi përjetu të gjithë me likur, ma djetë të dashurit e mi, ka prej neve që kanë thonë, këta bitë dhe bia tonë nuk di që kanë mu mërtu më zveti, se të i thonë vla dhe më të njëri tjetrit. Të i thonë vla dhe më të njëri tjetrit. Allahu kur pa mobilizimin e këti populli, me që kishëm për të mbrojt në derin dhe për të ngrit autoritetin e këti populli, Allahu mobilizaj. E mobilizaj fuqin më të madhë të natës. Inshallah Allahu dhul gjelal, ja rabina mundësën që bit dhe bia tona të jenë dashamir të mëdhej të gjithve e mos bëhen buk për mysa, sepse Allahu nuk e donë buk për mysin. Allahu dhul gjelal me 10 herë në Kur'an ka thonë, nuk e donë Allahu ata që është me ndje madhë, nuk e donë Allahu ata që është buk për mësë, nuk e donë Allahu dhul gjela atë i cili është kështu kështu, sepse me adit tjetrit, i cili të ka nimu, i cili të ka përkra, i cili të ka mbështet, i cili të ka ndihmu, për të qlirun nga zgjedha e robëris, një shekullare, e cile ka qenë asimiluse, e cile ka qenë asgjësuse, asgjësim i ploti që e një stënë komptare si shqiptarë, edhe ata pak njerë që mbetën, vlazën të dashur ploni ka qenë të gjithë të slavizoheshin, të gjithë të shëndroheshin në sërbë, këtë botëresh dijen këtë në fokë të botërare, mirë po të dashurit e mi, e kemi na një argument fort në fejnë tonë, i cili është Muhammedi alayhi salatu wassalam, i cili në luftën e Bedrit, kur e fitoi luftën kundrejt udhëitarëve, ju drejtua atyre cilët i kishte rok goditja dhe dora hekurt e Muhammedit alayhi salatu wassalam. Ata duke qenë të vdekur, ja u mojti në fjalim edhe i thirri me emën o Ebu Xehl, o filan, o filan. Ja bëj kjo Hazreti Omeri, ja Resul Allah, po këtejnë gjenazë këtu nuk kuptojnë, tha kur gjithis merë vesh ma mirë se sa këtu që apo më kuptojnë mu, shpirtin e kanë mi kry, këtë jem të më kuptu vesh, nuk munën mu ma këthy. Edhe qka ju tha, masi e dhatë fjalimin e mëdhë, ju këthy shukë vëtë vetë. A ju kujtuhet, tha, boba jem, tha, e ka posë një shëkë në gjahiljetë. A ju konë, tha, shumë i silë shumë i mirë me mu, unë e si fmi i vogël u rita jetim. Pa bobe, pa nonë, e më dëjke, e më respektëjke, dhe erdhë ku a u bona pejgamber, a ju nuk më besej mu. Si shumë me kasë, Muhammed Ali Salatu Sallam, pe amon në fjalim të shokëve të vetë. E, që të fjalimin e dytë, kërkush nuk e kalë zërë. Që të fjalimin e dytë, kërkush nuk e kalë zërë. Tha, e, dini tha, po ta thonë pu, a ju dek në kufër dhe në shirkë. Tha, qërë burë, tha, që për ju kalë zërë. Më konë qëllë, tha, që tash,
e me pas ortha, edhe mi me pas lyp, mi me liru këta që i këmë zonë, që më kam bo zullum, e të shikon gjallë këta, hotri, që aje ka shliru bobën dem, tha kur u konë zërë, tha, unë e tha paja folë tonë me dërë tem nuk e këshalon. Muhammed a.s. pe thatë, Muhammed a.s. Qa merët pësim kjo? Kjo merët mësimi do shurim, se muslimoni nuk e harran veprën e mirë, kujdo që, pa më varsësh kushdo që është aji, sepse vetëm aji cili e shkeli buken me kom në udhu billa, më skuf për i neve, së është në gjokun tënë, nuk është në kulturë dhe traditën tënë, a e harron mirësinë tjetërit. Allahu Gjelle Gjelaluhu, Dhul Gjelala mundsof që tokën tënë, këmba e ushtarit Sërboslavit më se shkel kur tjara blalemin. Kur? Amin, thuni, edhe lutë në Allahu Gjelle Gjelaluhu, se vlazën për këtë ditë që jemi të lirë, kanë vdekë 147.000 njerëz. Këto këtë informatë mësene e mirë, kjo informatë fatë këtësisht nuk pëmësuat shkullat tëna. Kjo është gabimi trashanik, njeri me komë të veta me shkjeli historinë e vetë, nuk e po më buët e veç të na. Allahu në udhëzoft, Allahu ju udhëzoft krerë të shtetit tënë, Allahu ju udhëzoft jara bel alemin, që shka thonë imam Ahmedi, me ditë që një dua më bëhet kabul, kisha më ullut për krerët e venit tem. Edhe unë e qashtu për thamë që shka thonë aj, Allah i udhëzoft, ja rabbel alemin, e kur t'i udhëzan Allahu neve, edhe ata, vëllohi, o vlazër, nuk o kush që e nolë këtë pupët, për këtë arsye për hirtë Allahut, për hirtë Allahut se njerës kanë vujtë shumë, për hirtë Allahut e rinis për ja bëj, o, martëni sa ma shpejt këtë rini, edhe le të bojnë fëmi sa ma shumë këta tri, o vlazën, sepse vetëm shtimin natyror e kemi fuqin, e Allah unë a mundsoft, ja rabbi, kjo fuqi me reflektun pozitivitet, e jarë unë a zatë në argat lëk të huj, jo bre vlazën, jo në argat huj bre, në argat veni tënë bre, argat ka uzës tone, argat fes tone, argat ka uzës, edhe të ardhme se bive dhe bive tuja, ja rabbi, alemin, Allah unë a mundsoft. Lutuni dhe përgjerohuni para madhrisë ti, që dyrt e madhrisë ti hapen kur ne trokasëm, mirë po trokitjet du të më konë prej zemrave tëna, Allahu na mundësuft, ja rabbel alemin. Qofshë të faqe borë, më falin se nështë apak e zxata, por do është ta mënyrë emocionale, mënyrë simbolike, sepse 24 marë si vitin 99, është një shenjë identifikuse për të tregu se si Allahu e mbrun rubin e vetë kur i bohët zullëm. Kër i bohët zullëm, kër këta njerë që u bohë zullëm që imi na, që u na u bohë zullëm i madhë, u bashkum, Allahu Dhul Gjelal, për këtë milet, asë 2 milion si jena brena? Asë 2 milion? Va, vallohi, sa një katën, një vëgëll Istanbulit, pasha zëtë si jena na. Katën, jo e logje e modhe Istanbul. Katën, kejtë bëhët a mu që në konë, me në një mu, kë nuk kanë dëllë kënë veshtena. Edhe shumë është interesant, krejtë ata që në kanë një mu, nuk besojnë si na, nuk jenë si na, na jena musliman, ata jenë të krishter, na kanë një mu, na kanë një mu, kjo shumë e vërtet, edhe ju jemi mirë një asë sa të bëhët a mbarë, papa, nuk prish pun kja, me thonë që shtu nuk prish pun, o pjesë e imanit, pjesë e dinitetit, pjesë e besës, pjesë e moralit, muslimanit më koni drejt. Shqyqat i fjallin Allahut, Allahu 5 herë ka përmen fjallin drejtësi, në Kur'an, 5 herë. 5 herë ka përmen kun, i ka thonë Muhammed a.s. Bo drejtësi me ata që të kanë bo zullëm, kjo ditash, bo drejtësi me ata që të kanë bo zullëm, i ka përmen meren. Allahu ma mundësoft, ja rabi, me thonë fjallin e vërtet, edhe fjallin e drejtë, nëse dhemë, s'ho gojle, kalën, sa ora, thuje, se të registruat se vopë, insha Allahu Dhul Gjelal, edhe na mobilizoj, kejtë butën me në një mu, e Allahu na mundësoj, u këthym, kena maru gjamija që për 200 vjetë, s'kish maru në Kosovë gjami, që kena maru në që 18 vjetë, 200 vjetë s'ko katun, që s'ko gjami, ej, kena në reqpia të në që pëtë bëjbe, pasha zëtën, me pas ditë, mi lëshë, që i në reqëm, që të shpia, që është të kërës të në kishë kolë, se në kërës i kishë prishë, kërë reqë, në kërës i kishë prishë, pëtë bëjbe, kërës i kishë prishë, po, mi disëshëri, ilumi Allah, Dhul Gjelal e biti hojrin, u kallën se hiret, u rrëdhë numrin atanetetit, elhamdulillah, Allahu Akbar, edhe Allahu e ka shumë fishu, numërin atyune që i kemi për cilë, ata i ka që zotin gjenet, elhamdulillah, neve Allahu në ka dhonë fuqi, e na kena obligim tash
me rujt, tash me majt, tash e kena obligime punu, tash e kena obligime mësu. Ja bre, nuk bëhë bre, mo bre se zoti shebre, mo bre se zoti të pret bre, mo bre vlo, mo bre më se shkel me të kombre, se o nuk ko plom e ndërtesave, nuk ko plom e tërkes, nuk ko plom e qyteteve, të katuneve, që si të lom e gjak, aj që e kishë përdur kuku, për to drë të ka me që tëp, Po Allahu dhe gjelare ka rahmetin e mëllë, sa që po anë kejke të kanë, sa ba o mo bre, zëtë së pëmuj mi boj bre, e kanë të pru, dili po anë kejke bre, o e zëtë së pëmuj me dojë, sa po të bojnë. Zëtë dhe të dilë, Allahu ka rahmetin e mëllë, elhamdulillah, që e kena Allahu, Allahu na mund sëfë që arabi, gjithmon me nëreqë, mos në bovë zëti pre atyne që e prishin, a që ko shumë pashë zëti kuku për ta, se... Bëll nëse jenë të fuqeshëm, bëll nëse jenë të konsilidum, bëll nëse jenë të organizum, veç një përparësi në e kena para tyne. A e dini, në as jena të konsilidum, as jena të bashkum, as nuk jena të koordinum, për një e kena që njetin e mirë e kena. Allahu na më përmirësoft njetin të një ora bi, e ky njetë reflektoft në veprat mira, në mënyrë që të regjistrohemi fosat e bordat historisë, inë hu veli u dhali ke u al kadiru alehi. Lutuni edhe përgjeroni para madrisë të ti. Elhamdulillahi rabbil alemin, wal aqibatu lil muttaqina, wal a'udwana illa ala dhalimin. Wa usalli wa usallim ala khairi khalqilla nabijina Muhammed sallallahu aleyhi wa sallam. Vlazen, thëtë Allahun Kur'an, inna Allahe wa melaiketahu usallun ala nabij. Ja ju allazina amanu sallu aleyhi wa sallimu taslima, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema sallajta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, innaka fil alamina hamidun majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد فتزوت القرآن ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين الله أكبر والحمد لله وأقيموا الصلاة ذي ريكامتين ما فوق الجمون اتلوم نيفة الله نقبو مناسب